Shikues të nderuar, mirë mbrama dhe mirë se erdhët në emisionin më të ri sportiv, në emisionin Kush ta nguli. Me top. Për të diskutuar rreth ngjarjeve të fundit të kampionatit botëror, sonte të ftuar kam analistët e mia më profesionale. E ftojmë në skenë ish futbollistën e cila ka luajtur në 18 sezone në klubin futbollistik Samadraxha. Kurse kohës së fundit ka qenë trajner edhe në klubin futbollistik Miloni. E ftojmë në skenë Sofien me duartrokitje të mëdha. Hajde! Mirë mbrama, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, a jeni mirë? Zëni pozicionin e juj. Faleminderit shumë. Cili pozicion jam? Cili dush. Ja, që t'jam. Mirë shumë. Atëherë pa humbur kohë për të diskutuar rreth kampionatit botëror, ftojmë në skenë aktoren tonë të madhen, të voglën, trashën, shnoshën, Teuta Sadiku. E ftojmë në duartrokitje. Hajde, Teuta! Mirë mbrama, mirë se erdhët, hajde urdhani. Faleminderit, faleminderit, mirë mbrama, krejt mirë mbrama, mirë se erdhët. Mirë mbrama, krejt mos më tesh. Që je mirë veç më slevret shumë se po më dridh. Jo, më tani, që? Sa ç'është? Në këto momente Kë kemë se ftëm, o, Ja, veç me neve po. Po. Po, Jo se emisioni duket interesant pa analistën tjetër. Ftoj analistën tjetër ton, referuesen me renome ndërkombëtare Bete Qorri. Aja vjen? Betja u mësu gjithmonë me shku me filikoq, sonte vjen me çikën e vet me Vilbonën. E ftojmë në skenë. Hajde Beti. Mirë mbrama, mirë se. Mirë mbrama, si jeni? Hajde mirë që se tje. Mirë mbrama, si jeni? Hajde urdhëni. Mirë, a tani nxani pozicionet e juja. Se pas kom di që në i mori kaka famën, se veç përzohet. Emisioni jon nuk është interesant, dhe kampionati jon nuk ka interesant pa ju shërbyer me pije moloko, pije energjike, me shije limonate. Ju po fëmijë shërbenu vetë. Faleminderit. Faleminderit. A di me qelë? Shumë e shej sjellë. Qashtu. Ta, ta qeli. 15 vjet ku punu në Zvicër veç me qelë që si. A mund me vazhdu? Sofia, vazhdo me juve. Kur dusha, po bojmë A slik. mund të na tregoni si ka nisur ky kampionat botëror? Ka nisur stadion në fushë gjelbërt, normal. Jo, po s'kuptoj. Po dunoj si ka nisur për dallim ky kampionat vjet. Ah, po, ky Diçka kampionat. elaboron në pika të Po, shkurta. do të elaboroj, jem pika të shkurta bën gata. Cila? Ky kampionat është shumë shumë interesant për arsye se e krenaria më e madhe gjithë shqiptarëve kudo që janë është Era Istrefi, e cila ja ka dhënë një boom. Bravo i duar trokitje, qashtu. E veçanti e këtij kampionati e për arsye se që jemi mësuar nga Brazili, Gjermania, Anglia, Franca dhe ekipet e mëdha, janë duke na befasuar jo për të mirë, domethënë për të keq për arsye se janë të ardhur Australia, Marok e këto tjera të ekipe pa karakter, po janë duke i mutur ekipet më të mëdha ku deri tash na kanë befasuar shumë me lojën e tyre, me një lojë të pjektë, me një lojë zhvilluar dhe besoj që nëse vazhdojnë kështu, ka më na befasuar na ekip pa emër ka me çu kupën për pjetë. Po nuk i dihet, ato nuk i dihet. Por se dihet. Mirë, Bete Qorri. Për nëni, kësaj dhe. Si Ti ngjitje si- syzat? Urdhon? Që më rreth ti vete. Ti si referë ndërkombëtare, si pe shihni referimin në këtë kampionat botëror? A mund të na Vallai, tregoni pak? Po, jam të po në televizor, kryesisht se s'po dalë, ti kështu me po ti tërpon në televizor të shoh, referimi tash është kallaj, në kënd tem kur referua ko katastrof, se përpara ko ma zër, nëse po më nej edhe për mas ko ma zër, ama përpara ko shumë ma zër, sepse kur kena referu na, o dash me ko shumë cilësore, tash a dal ky farvari, kallaj. Ky vari po pa çeke mallën në një kunatës teme. Se? A ti që është ky vari, sa interesant. A di, për shumë sa e kunata jam gjithmonë në kalzeke, a të mangul vjera, a të mangul, a di? Qa ky? Ju lutëm, ju lutëm, a ka... Fal, ej! Hej! Qka po më zgërdhihi? Qka o kje? A mu kesh, në një fotografi e ka që të mbërri mojshën, kur ka dek Ajsha, aja fakt s'ka dek, i kish parat lik, tu e vërrozë shkruqu Ajsha me telerat e dorët. Hop, i ke hoxha, hop, që kene Ju lutëm. Ju lutëm, Që që pas ke nzonë, këtë fat e pat mirë. ju lutëm, a ka mundësi ma qetësi pak? Tema për futboll, ju folni tjetër sen. Pak ma qetësi, merre pak me qetësi tema për futboll. Mos bani ai gore. Si po do këti futbolli a? Ai gore. Se shka është? Ai kuku po gunja i dy. Ai gore, po. Ai gore po lere po zotin. Po ma ai gore se që ki futboll s'ka. Po se dhe që mili me orë me të bërë. Po ku ka, po kalze, ku ka ma ai gore se futbolli që të Ronaldo ja ras Spanjë tri gola. Tri gola. Ma ai gore ma Hajde, ai. Shikues të nderuar, shkojmë pak me marketing dhe kthehemi prap. Jo, A ka mundësi, a ka mundësi pak Jo, me nuk ka mundësi qetësi? heqë këm, që shtu ta bën ku të thirrsh kësi amaterë Mal, a ka mundësi vetëm pak? Televizion. Edhe përgjithnu, përgjithnu, Urdhë? përgjithnu pak magacën, se kam 5000 pyetje më jau bën juve. Magat pak, magat. Fal, sa diletante. Po pse? Që dhe më në vetën s'po të nxën dresa. Dime? Teut, koko teut, lumja te për nervat e tua që shkuti me druqit fjalë. Se qa i kishe bote? A, Qa i e kishe kisha shky bote? mes. Me bo, me të shti në dorë, ndresa jote zvoglohet. Vet, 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 lumja te për veti, për nervat tua, nive thamë. Sofi. Duhet, koko. Jena të Qëre lutë vetë qa po për të tham? futboll. Veç pak. Që qa po të tham te utë? Më së më shti, se qëna në kam, ti nuk i flek një ka një ti shti në tegër Oh, të shti. oh, oh, teu, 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 teu. Ujna më La e. që dhomin a nive që tha, lumja te për veti që shpo më në dëran. Unë ca keqe. Jo, lutem, apo, regjia, regjia. Po, regjia me bën me dije se pas marketingit kthehemi pak me studio me analistët tona. Teuta, ju si një aktore e madhe, një aktore shumë e dashur për publikin, cilin ekip e simpatizon? Sigal Prishtinën. Po? Po i qurë, si kanë Prishtina është ekipi basketbollit. Kujnare? Po s'ka lidhje se kjo nuk i tha me kënije, po kënë simpatizon, kjo si gal Prishtinën. Kjo më të thonë edhe gal kështë. A, zot, çfarë Kujna më revi dhuti Koko që? te u, Jo, lumja lutem, te jo. për nervat e tua qurta. Po më Kujna më revi pak. dhuti që? Ti, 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 qur, Ej. qur, qur. Jena, Me bo me të jena shti në live, dorë. jo lutem, jena Rreti live. mos u përgji. Rreti mos u përgji. Me bo me të shti në dorë, rrafshë baravat, krejt patosin që të Oh, ja, ja, kështu, ju lutem, ju lutem, mos e ndroni emisionin. Bet, bet, lumja ti, jo mund kalshu nervat. Me pa po, thonë zotit. që ti ku me di çka kisha bo. Jo, E se si po lumja- hiq, ku në më i pithuti ashtu? Ty. Po te u. Shko së ndërua për shumë emisioni jonë vetëm po shndrohet. Shfry, e te u, shfry, Ku te vetëm. u? Ku? Unë more- Oj te ut, ja po ta zgati durën për nervat e tua. Po ta zgati. Tani. Kujna me pithuti? Ju lutem. A? Kujna më revi dhuti? A një portit jo flok ti nuk i jo anë këni. Kujna nuk ti flok? Oj, Unë Teo. me tre shampona i lojti po Koko me minuka. tre, edhe kushtojnë shtrajt ata Po bro, ti më ka- Lumja ti. Po qa Ju që lutem. me shampon atë? Po, Që të tri ki me i loj dhe i kom atë mira se Regjia? tuat. Te u, mos se po më vje keq mu që në kam, se po më Shu. doke si me këshyrë pej tre Shu. katet e pësh. Lere shumë se Ka, o, o te u, Ju lutem, qësi, ju lutem, sorry. te u, Më sa he te Ju ut, lutem. më sa he. Më sa he te vjete. Jo, jo, Më sa he. ama, Po, më sa he. Qëre? Më sa he te ut, të Relax. Sa Sofi, mos Sofi, mos u përgji se po Te u- me reka do çka? lutna, Nal. lutna, Koko te ut, Gjile ti gëj, se ty që Ju gjy, ja po the. Jena drejt, drejt. Më sa he. Më sa he. Hajtë vishë, a gudzë me ma prek hunën? Ko. Ka Te the? ut, te A ut. gudzë me ma prek Te ut. Po le, na Hunen, mos mësh mja prek, ja lumja ti për nervat e tua. Po ta Ja zgati. punon, që të hunën, që të që të hunë keqe, a? Që, tek, që. Bete, A, oj a, bete, më fal motra, më bëma kja ka pas dore pala që shmujte me dëru. Ju lutem, ju lutem. Oj bete, lumja ti për vete, lumja ti. A gudzë, a gudzën veç edhe i herë me ma prek hunën? Prej cillit kant, po kishe Inshallah, inshallah nuk keq as tuze mos me guzu mja prek. Kush më re? Mos e nxit, ju lutem, mos e nxit, mos e nxitni. Ti kandi që shtu ta prek. Oj, Ah. bet, oj bet, a disha thënë për kështu? Qa thujnë? Kur qika s'kan më të martue. Lumja ti për vete, lumja ti për vete. Oj, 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 që, oj, që hyka, Me papuqe, ja vlla me o, papuqe. o, pasha, një, zë, o, Vaj krejt. Te Çka? u, që vit nas me të shmuë tia. Ju lutem. Lumja ti për Çka? vete. Çka ju lutem, çka? qka fik, qka fik, Kujna more ti Për jashta, kartonat kuna kuq? pisu për jashta, Kujna more ti pisu për jashta? kuna pisu për Po menon jashta, ti që je, beti? Çka pi kartoni kuq? Çka çka pi kartoni kuq? A je more ti normal? Çka? Ka pe gjuja Ka more? ka gjuja. A Çka pa pa ka gjuja? Ez, më kastroni, ti pi pisu për jashta. Po more, çfarë emisioni? E, po shkojna me pi kafe. Hajde kafe që të për të rruge. Po, shumë mirë neve e du. i zhëtina. Shumë do kështë A bukur. po, Au, edhe ti, a di sa bukur po Po e di, e di. Et, more. Se kes- Hajde se kesh turzu, Po, s'ka se lidhje. këshyrat atë, Po, si hajde. pudo, Pija, hajde pija, po. pija, pija dha soj. Çka menon ti Sofi? Mirja bone, për shka hamami po më thirë si farë, si farë, amaterësh po shi gjatë. Çka? Zion. Çka fe, çka? Zion. Ti prej fillimit e ke nxit konfliktin. Çu del jashtë aty. Hajde. Ne du me shku me këqyr varin. Jo, se shpirtin e zi e kishe ti. Hajde, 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 shpirtin e zi të hajde. varin, po du me shku, s'po më intereson. Hesh me shku të vari me këqyra ke fauna sës. Hesh me shku të vari. Hec. Pat! Hajde se kallzaj. E, kallzaj. Rretu ti. E çem. A thu më re farë pytje më ka ra mu? O, zëtë, zëtë, farë njerës. Oj, qura, po që kam një met atë? Qa me Po të që ti që del? Pazi, po që me të hëmë drejt që qu, qu, ani baka eshte, qu, se po të mës, se po të mës edhe ty, qu, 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 ani, dhe me këmë dhe, ke, me, ke.